6 arrest me burg, 15 detyrim para qitje. Vetëm na dalin 2 mangë tani. Si do të shkojmë pas kësaj? Po vendimi se të kemi vesh. Vendime morën vesh ne. 6 arrest me burg, 15 detyrim para qitje. Vetëm na dalin 2 mangë tani. Si do të shkojmë pas kësaj? Ah, per rrugë, ti, ha me rrugë, më të brekë. Vërë, prej, për të shpinë, për to. Vërë, banë. Isë e kërë, për të shpinë, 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 për të shpinë